Për mendimin tim nuk shpëton dot. Kush? Velia. Velia. Jo, Ahmeta po e po. Sa do vullnet kanë hetusit për të për i dha një është një shtys tjetër ose? Ajo deklarata që tha ona ka qenë vërtet e vetmja i vetmi moment i shkëputur. Pra ajo që tha që jo Velia është pronar faktik. Po ai që je purdhran me email, ai është pronar, ëh? Faktiku. Se me letra mund të jetë tjerë. Shikoj.